Në fyt dhe të zë trishtimi, kur she ftyrat e zbeta dhe syte e shilta, që të shikojnë si hije dhe shtrin duart e mpita. E na bën të ndalim hovin, të reflektojmë mbi sfidat. Që kaq shpejt, dëshira dhe vullneti për të ndihmuar ata që kanë nevojë do materializohej në shumë njerëz. E në këtë aspekt, media luajti një rol të rëndësishëm, duke i dhënë kësaj nisme hapësire të veçanta, ku tregohej puna e palodhur
dëshira e mirë dhe shpirti human i këtij grupi të rinj që po sfidonin skamjen dhe varfërinë. Kështu, në nëmruesin e përbashkët, bamirësia nuk të varfëron, u bashkuan shumë pjestar të shoqërisë me shpirtin e tyre solidar, figurat e njohura të medias, kulturës, artit dhe fushës e biznesit. Shumë donator u bën pjesë nismës, si e si të jepnin një kontribut, të ndiznin një shpresë dhe të jepnin një mesazh. Sensibilizimi i tyre ka bërë të mundur që shumë fëmijëve t'ju zgjohen ëndrat për një të ardhme plot dritë. Duket disi surreale, por e vërteta duket sikur të gjuhen më shuplaka dhe të zgjon teksa sheh që buzët e fëmijëve belbëzojnë një entuziazëm që nuk e kanë njohur. Për herë të parë në duart e tyre janë lodrat që ata nuk i kanë patur kurrë më parë. Ata nuk dinë se ta shprehin mirënjohjen për dhuratat që marrin, por diçka është e lezueshme. Sytë e tyre rëzëllin për gëzimit, të cilët më parë kanë njohur vetëm dëshpërinë. Sytë të cilët bëjnë thirrje për ndihmë, sepse e ardhmja nuk ju premton asgjë. Sot, pas një viti, fundjavë ndryshe, na tregon se shqiptarët udhiqen prej një shpirti solidar, human dhe plot dëshuri. Nëpërmjet saj, rinia shqiptare dëshmoi se nuk hesht përball nismave të tilla, përkundrazi i mbështet ato. E në këtë kontekst, të rinjt anëmban vendit janë sensibilizuar vullnetarisht, duke u bërë pjesë e duke dhënë kontributin e tyre çdo fundjavë për një familje në nevojë. Duke hequr barrierat mes të pasurve dhe të varfërve, duke qëndruar këmbëkryq me dhimbjen e tjetrit e duke ju lehtësuar atyre këtë pjesë. Mbushesh me optimizëm kur shikon sot plot 1200 vullnetar në Tiranë dhe 2500 voj. Por, jo vetëm kaq, nën moton bamirësia nuk varfëron, janë bashkuar edhe shqiptarët në përbot. Sasi të më dha,